të ndëruar shikues, në këtë hapësirë të intervistës do të ndalemi pikërisht tek pandemia COVID-19, vaksina dhe gjithçka shoqëron. Do të jemi në komunikim të drejtë për drejtë me Skype me Detina Zalli. Detina, të përshëndes, faleminderit për kohën. Përshëndetje Matilda, faleminderit për ftesën. Ka qenë pa diskutim një situatë e ngarkuar edhe për shkak të mutacionit të ri të shfaqur tashmë në Britaninë e Madhe dhe ku sigurisht ka dhënë një alarm në mbar Europën, por jo vetëm. Si duket situata? Atëherë është e vërtet që situata është e vështirë, është goxha e vështirë. Varianti i ri i virusit, i cili është titulluar si B.1.7, ka 23 ndryshime apo ndryshe mutacione gjenetike. Shumë prej këtyre ndryshimeve gjenetike ndodhen në zonën e virusit që luajnë një rol shumë të rëndësishëm në mënyrën se si virusi hyn në qelizat njerëzore dhe infekton qelizat në proteinën Spike. Në Angli, 60% të rasteve të COVID-19 janë me variantin e ri. Kjo të tregojnë që varianti ri jo vetëm transmitohet shumë shpejt, por po bëhet edhe varianti dominant, duke i mundur të gjithë variantet e tjera. Normalisht është një gjë shqetësuese, ka tri gjëra kryesore që janë shumë të rëndësishme. E para është që duke qenë se po bëhet varianti dominus, tregojnë që infekton njerëzit shumë shpejt se sa variantet e tjerë. Gjithashtu ka pasur të dhëna, ka disa dhëna shkencore që përveç se përhapje së shpejt, duke që varianti ri mund të shoqërohet gjithashtu me një shkallë më të lartë të vdekshmërisë. Prandaj është një situatë e rrezikshme që shpresojmë që të dalim sa më shpejt. Megjithatë, her pas here, Detina ka patur edhe mutacione të ndryshme sa i përket COVID-19, pra nuk është i vetmi. Në këtë situatë, a do të mund të presim ne të tjera ndryshime të këtij virusi? Atëherë, mutacionet e virusit është ndodhin shpesh sepse është pjesë e jetës të virusit. Kjo ndodh sepse kur një virus replikohet, gjenet e tij pësojnë gabime kopjimi të rastësishëm. Do me thonë mutacione gjenetike. Me kalimin e kohës, këto gabime gjenetike të kopjimit, midis ndryshimeve të tjera në virus, mund të çojnë ndryshime në proteina sipërfaqësore të virusit dhe në antigjene. Duke qënë se virusit gjatë gjithë kohës replikohet, mund të pësoj ndryshime të tjera gjenetike, por rëndësi ka që këto ndryshime gjenetike të mos ndodhin tek proteinat kyqe të virusit, që luajnë një rol të rëndësishëm për shembull në infektimin e qelizave njerëzore apo në përhapjen e virusit në një shkallë më të madhe. Rëndësi ka që këto mutacione, këto ndryshime gjenetike të ndodhin tek pjesët e tjera të virusit që nuk e prekin shumë virusin vet apo infektimin e virusit ndaj qelizave njerëzore. Me gjitha të duhet presim që këto mutacionet të ndryshme të jenë agresive, si duhet të sillemi në raport me to, Detina? Atëherë, në qoftë se janë agresive apo jo, këto gjëra duken vetëm duke marrë të dhënat gjenetike të virusit dhe duke patur parasysh ku ndodhen këto ndryshime gjenetike. Për shembull, për koronavirusin e dim shumë mirë që një nga proteinat më kryesore të virusit që shkakton infektimin e qelizave njerëzore është proteina Spike. Në qoftë se këto mutacione ndodhen në proteinën Spike, atëherë që disa prej këtyre të variantit të ri ndodhen, atëherë është një gjë që është pak shqetësuese që duhet të kemi djeni, sepse mund të efektoj mënyrën se si transmetohet virusi dhe se sa më agresiv virusi mund të jetë. Pra varet ku ndodhet në çvend të proteinës, në çvend të proteinave të virusit ndodhen këto mutacione. Në qoftë se ka mutacione që ndodhen në proteina të tjera që nuk janë të rëndësishme, atëherë nuk do të ishte ndonjë gjë alarmante. Po e qartë, a funksionon në ndërkohë vaksina, ka pikpyetje të mëdhaja kundër variantit të ri të virusit, pra mutacionit që ka pësuar? Atëherë, në fillim fare duhet të filloj me vaksinën Pfizer, që është testuar në mutacionet e variantit të ri dhe të dhëna deri tani tregojnë se vaksina e Pfizer është akoma efektive ndaj variantit të ri, pra nuk duhet ketë probleme. Përsa i përket vaksinës e Modernës, testet e hershme laboratorike kanë sugjeruar që antitrupat e shkaktuar nga vaksina mund të njohin dhe
ta luftojnë variantet e reja të virusit. Pra edhe me këtë nuk duhet kemi probleme. Megjithatë nevojiten më shumë studime për të konfirmuar nëse kjo është e vërtet dhe për njerëzit që janë tashmë vaksinuar. E njëjta gjë pak a shumë është edhe me vaksinën e Universitetit të Oxfordit. Po pa kaluar aty, pak, ka pikpyetje tjetër të mëdha në fakt sa i përket edhe imunitetit. Sa do duhet të presim ne detina ndërsa jemi vaksinuar për të parë se sa është imuniteti që na lë kjo vaksinë? Pra ka një deadline specifik për këtë? Atëherë, deri tani të dhënat shkencore kanë treguar që njerëzit që janë vaksinuar, pas disa javësh vaksinimi, pas 3-4 javësh, kanë një shansë shumë të ulët për të prekur, për të sëmurur nga koronavirusi rënd në krahasim me njerëzit jo të vaksinuar. Vetëm kaq mund të them deri tani. Por nuk përjashtohen gjithsesi që të preken. Deri tani nuk ka, duhet të presim për të dhëna akoma më të shumë, ta duke qenë se vaksinimi ka filluar tani sa ka filluar me fjalë, ka shumë pak që ka filluar, por që mendoj që vaksina pa tjetër duhet i mbrojë njerëzit deri në një farë pike. Po, ndërsa, nëse ndalemi të kë pikërisht vaksina e Universitetit Oxfordit dhe AstraZeneca, çfarë po ndodh me këtë vaksinë? Atëherë, në Mbretërinë e Bashkuar, vaksina është e aprovuar dhe inokulimet janë duke u zhvilluar në Mbretërinë e Bashkuar, por si që dim, vaksina nuk është emiratuar ende nga BE-ja, me gjithse Agencia Evropiane e Barnave pritet të aprovoj vaksinën në muajnë e fundit, ka pasur një marveshje në gusht, ku do të dërgojshin 300 milion doza të vaksinës Oxfordit në BE me një mundësi prej 100 milion doza më shumë, dhe normalisht presoj që me njëherë pas miratimit të vaksinës, vaksina do t'jepej me njëherë. Në fakt ishte planifikuar në fillim që AstraZeneca do të dërgonte 80 milion doza të vaksinës që do të mbrinin 27 kombet e BE-s deri në mars. Si që di me i fjalë, ka ndodhur një ulje të prodhimit, ka pasur një ulje të prodhimit të vaksinës. Kjo do të thotë se numri dozave fillestare për vendet antare të BE-s do të jetë më i ulët. Me gjitha të dua të theksoj se zyrtarët nuk e kanë ende konfirmuar publikisht se sa dozat të vaksinës do të dërgojnë në BE, por mendohet që dozat mund të jenë 31 milion nga 80 milion që ishte më parë. Pra do të thotë një prerje të vaksinës prej 60% në 3 mujorin e parë të vitit. Por me gjitha të do duhet një konfirmim para prak nga EMA në mënyrë që të vijojë më pas. Pra do duhet të ndiqet e njëta procedurë si që ndodhi me Pfizer. Pa tjetër, pa tjetër, EMA duhet të aprovoj njëherë vaksinën para se sa vaksinat të bëhet edhe në Europë. Detina, shpesh ka diskutime, dilema nëse ne i nështrojemi vaksinës anti-Covid, do të kemi më pas mundësin të përhapim këtë virus apo jo? Atëherë, deri tani mund të them se si përmenda pak më parë që është e vështirë, është e vështirë. Nuk kemi mjaft të dhëna për ta konfirmuar nëse një person i vaksinuar mund t'ia kaloj koronavirusin një personit tjetër apo jo. Nuk dihet me siguri, nuk kemi mjaft të dhëna. Vetëm e ardhmja do ta tregoj. Të vetme të dhëna që kemi tani deri tani është ajo pak që përmenda pak më parë që njerëzit që marrin një dozë të dytë të vaksinës kanë shumë më pak të ngjarë të sëmuren rënd nga koronavirusi në krahasim me personat që nuk e marr vaksinën. Pra, pyetjet e tjera ngelen pra pyetje, vetëm koha dhe të dhënat që do të mbledhim ne si shkencëtar do ta tregojnë. Megjithatë ka një tjetër studim të paktën për këto vaksina, të cilat edhe janë aprovuar nga EMA apo FDA, që ka një moshë të caktuar apo një grup të caktuar, të cilët nuk mund të nënshtrohen kësaj vaksine. Dhe këtu i referohen pikërisht grup moshës së fëmijëve apo nënave shtatzan apo të tjerë persona që kanë problematika specifike. Në këto kushte, Detina, fëmijët a infektohen nëse kemi parasysh të gjitha hapësimet e mutacioneve të këtij virusi më lehtë nga ky virus? Ka të mundur që edhe fëmijët mund të infektohen më lehtë. Rritja e transmetimit të paktën pjesërisht mund të jetë edhe rezultat i mënyrës se si infekton fëmijët. Normalisht fëmijët kanë më pak të ngjarë
të infektojnë se sa adoleshentët ose sa të rriturit ose ta transmetojnë virusin, por varianti i ri që kemi tani mund t'i bëj fëmijët po aq të ndjeshëm sa të rriturit. Për këtë gjë me fjalë po kryen shumë eksperimente laboratorike për të parë me siguri se si ky variant i ri po infekton qelizat e njerëzore. Një gjë tjetër që mund të them bazuar në eksperiencën që kam parë kohët e fundit është që ndonëse varianti i parë i virusit nuk i prekte shumë të rinjt në stazh të rënd, varianti i ri ka jashtëzakonisht shumë të rinj të moshave 30 vjeçare që janë në gjendje shumë të keqe në spital, shumë prej tyre të intubuar, pra ky variant i ri po është shumë agresiv se sa varianti i parë, që më para kemi përmendur vetëm që grup moshat më të mëdha kanë qenë më në rrezik nga virusi, ndërsa tani duket që edhe të rinjt, edhe moshat 30 vjeçare janë në rrezik. Nuk kuptohet ende pse disa sëmuren rënd dhe pse disa nuk sëmuren dhe aq rënd, por mendoj që ka të bëj me gjenetikën e njeriu, si kurse edhe me dozën virale të virusit që infektohen. Kur themi tek gjenetika e njeriu, pa dalë më pas tek nga lindi ky mutacion i ri, ka të bëj këtu, pra tek gjenetika, detina, ka të bëj këtu grupi i gjakut, se shpesherë dëgjojmë teoritë natyrës se ka një lloj ndikimi ndoshta? Janë bërë studime të grupit gjakut dhe është e vërtet që disa gazeta shkencore kanë treguar që disi grup gjaku mund të tregoj se si mund të infektoj personat, por gjithsesi unë mendoj më tepër që ka të bëj me genet e njeriu. Deri tani janë zbuluar në një gazet shkencore para një muaj, 5 genet që janë gjetur, në pothuajse në të gjithë personat që kanë vuajtur me COVID-19, që kanë humbur betejën ndaj kësaj sëmundje, dhe mendohet që gjenetika bën një rol kryesor, është më tepër gjenetika se sa grupi i gjakut. Normalisht është më e vështirë të bësh studime shkencore gjenetike sepse duhen kohë. Prandaj janë bërë grup gjakut në fillim, por mendoj se studimi që ka dalë para një muaj do të vazhdojë akoma. Deri tani janë gjetur 5 gene, të cilët thuhen që luajnë një rol shumë të rëndësishëm se si virusi efekton njerëzit, por mund të ketë edhe genet të tjera që ne akoma nuk i dim, sepse nuk kanë dalë akoma. Kështu që besoj se kjo do të dihet më tepër me qartë në të ardhmen, pasi të jenë kryer akoma më shumë kërkime shkencore. E qartë, ndërko, nga lindi ky mutacion apo ky virus ka që pas zakont? Pra si mund të bëjmë ne një ndarje të historiku të këti virusi? Kjo tani është një çështje debatit intensiv. Një mundësi është që varianti i ri i virusit e ka fituar vargun e ti të mutacioneve të reja brenda një grupi të veçantë hostësh. Për shembull, në një infeksion tipik, njerëzit marrin koronavirusin dhe bëhet infektiv për disa ditë para se sa të shfaqin simptomat. Pastaj virusi bëhet më pak i bollshëm në trup, ndërsa sistemi imunitar fillon dhe marshon në një mbrojtje. Nëse pacientët nuk vuajnë një rast serioz të COVID-19, ata zakonisht pastrojnë virusin plotësisht brenda disa javësh. Me një fjalë, nuk ka nevojë fare për kurat të tjera. Por ndonjëherë virusi, si që dimi, infekton njërzit me sistem imunitar të dobët dhe në trupat e tyre virusi mund të lullëzoj për muaj të tërë. Dhe studimet e rastit mbi këta njërës me imunitet të ullët kanë treguar që virusi mund të grumbulloj një numër të madh mutacionesh, duke qënë se virusi është në njërzit me imunitet të dobët, replikohet gjatë gjithë kohës dhe duke replikuar përket gabime kopimi. Dhe do mos do sa më shumë të replikohet, aq më shumë mutacione do të zhvilloj, sepse jo të gjitha gjërat mund të replikohen saktësisht. Dhe duke qënë me një fjalë se virusi mund të qëndroj gjatë gjithë kohës për një kohë shumë të gjatë e trupat e njerëzve, mutacionet mund të jenë shumë të shpeshta dhe me kalimin e kohës mund të dalë një virus i ri me mutacionet të tjera, që mund të ngjisi dhe mund të përhapet e njerëzit e tjerë. Kjo është një mundësi. Ndërkohë, për ta mbyllur dhe bisedën së bashku, Detina,
Çfarë këshillash do jepnit ju njerëzve, sidomos në këtë situatë kaq të vështirë? Atëherë, kemi kaluar një vit shumë të vështirë, vazhdoni të qëndroni të fort, vigjilent, të durushëm, shumë e rëndësishme të bëni më të mirë në këtë moment, në mënyrë që t'jeni në një pozicion më të mirë për momentin tjetër. Është e shumë e rëndësishme që të mbani distancë, të vini maska dhe t'jeni të kujdesshëm për veten tuaj dhe familjarët e tuaj, sepse situata e virusit është, me një fjalë, duhet mbajtur në kontrol dhe kjo varet vetëm nga ne. Detina, të falenderoj shumë për gjitha detajet që ke përcjell me ne. Sigurisht do të jemi në kontakt vazhdueshëm për çdo të re, do të ketë në raport me vaksinat apo edhe me këtë virus. Punë të mbarë. Faleminderit Matilda, faleminderit.